në lidhje direkte me gazetarin Drilon Gjepollari. Drilon, mi mbrëma. Mi mbrëma, Altin, Doris, aftuar në studio, por edhe të lishikuesve të Ora Sport. Mire, Drilon, vijojmë direkt me lajmi pasi jemi në limitet të kohës. Mirë, performancë pozitive nga Kuqezinë, Roshi ka dhënë një asist në fitoren që skuadra e tij arriti 2-0 Sakaryaspor në ligën e parë turke përballë Eyüpspor, një kundërshtar i fortë i cili kryeson ligën e parë turke. Ndërkohë në Serina Marvin Çuni ishte titullar, por nuk arriti të kishte prezantim të mirë pasi Frozinone e tij u poshtë nga Roma me shifra 2-0 në këtë ndeshje. Ndërkohë Gjimshiti dhe Atalanta e tij ndalin Juventusin në barazim 0-0. Mbrojtësi Kontares vlerësohet nga mediat italiane për performancën e tij në zemër të repartit defensiv. Ndërkohë lajm pozitiv është që Ismaili ishte sot në stol tek Empoli, pavarësisht se skuadra e Empolit u mposht 3-0 nga Bologna, ku titullar ishte portieri Kontares Etrit Berisha, ndërsa nga stolje nisi sulmuesi talentuar Shpendi, i cili pritet tjetër risi në listën e Kontares për ndeshjen e 12 tetorit kundër Çekisë. Gjithashtu performancë të mirë kemi pasur edhe nga futbolistët e tjerë të Kombëtarit, cilët kanë shumë protagonist me klubet e tyre. Qazim Laçi ka shënuar në Çeki duke ndihmuar skuadrën e tij të marrë një fitore të rëndësishme. Goli i parë pas 5 asisteve. Mirë paraqitet edhe Endri Çekiçi, i cili gjen golin në Turqi pas një periudhe të vështirë, dëmtimeve që kanë shoqëruar, kthehet protagonist duke ndihmuar ekipin e tij të marrë një fitore të rëndësishme. Kemi një lem pozitiv i cili vjen fakt nga Shau, është një 13-vjeçare, Kler Caku, e cila përfaqëson ekipin e Teutës, shpallur kampione Europe në Sha në për 14 vjeçar, është vetëm 13 vjeç. Dhe ishte si jemi Shaun ti, si jemi Shaun vet? Shumë mirë, e luaj, prandaj e zgjodhëm. Nuk e di me është interesante, sepse kjo do të marrë pjesë edhe në... Drilon, një sekund, një sekund, një sekund. Po. Një sekund se ka ndërryrje. A aplikon atë skemën që po e kape atë gurin gjej vëndin, e aplikon ti në Sha? Edhe një Riza se është i vështirë komunikimi në studio paralele. Do të ne merë gurin e shëtit shu, mbi atë të Sha dhe pas e vepra vëndu ku ishte. Me 5 levizje të kap matë Floro. Ishte sfide hapur kja. Ishte sfide hapur. Do t'i shau, po do dhe shau t'y me vje. Specialisti midhjes dhe i peshkut. Okej, mirë, mirë, vërtoj. Një tjetër ngjarje veçan durës, Altin duhet a theksojmë është kryuar ekipit e Utës në basketbol për femra, pas më shumë se 3 dekadash. Super. Në këtë sezon basketbolin e femrave do të marri pjesë edhe të Uta, e cilja ka ndërtuar një skuadër kompetitive, dhe synon tjetë në play-off në këtë sezon të ri të basketbolit. Ndërko, kemi një tjetër video interesante, e cilë është bërë virale në fakt në rrjetet sociale. Bëhet fjalë për një skend të pazakon ndodhur në kampionatin Meksikan të futbolit. Ndeshja mes Alebrijes dhe Dorados u ndërprej për pak minuta në sekondat e fundit, pasi në fush yri një qen i cili dhuroi show duke dribluar sekurit, futbolistët, me mënyrë se si e mori topin dhe ja ky është momenti. Valzon me topin, abiten gjithë edhe security nuk e kap dot. Po pra. Inshallah dhe uj ku korçarve të valzoj. E, Drilon që kanë qikë si në korç. Si në korç sot. Ati e kishim mujk. Mirë, të falenderoj për këto informacione Drilon Gjepollari. Drilon, falenderit. Kënaqësi. Është momenti që të falenderojmë dhe të ftuar.